Problemi me kablot elektrike në qytetin e Kuksit vazhdon të mbetet shqetësues për banorët pasi nuk janë të sistemuar ndërsa pallatet të gjansojnë me rritat e mirëmëngave. Në disa raste, distanca e kablove me tokën nuk është as një meter. Këtë shqetësime kanë edhe banorët e bizneset në lagjën numër 2 të qytetit. Është një gjë jashtëzakonisht e mirë që po bëhet, sidomos edhe te pallatet tjetër janë edhe kablot elektrike një gangrenë që pothuajse mund të shkaktojnë edhe dëm të madh aty, edhe kemi bërë disa herë të elektriku të drejtëria e të OSHE-ja. Ato thonë do të rregullojmë sot, do të rregullojmë nesër. Mirë, po të dalë që ti verifikosh atje të pallati numër 7, aty është një problem shumë i madh dhe dita ditës aty mund plasë dhe mund bëhet edhe në një skandal pasi disa herë të kabla kanë plasë të elektrikut. Ndërkohë, firma që ka bërë rikualifikimin me sisteme kapote për 9 pallate të kësaj lagje, ka nisur sistemimin e kablove, telave, të shërbimeve telefonike të internetit apo e të energjisë elektrike për të shmangur kështu pamjen e shëmtuar dhe rrezikun për banorët që kanë mirëpritur sistemimin e tyre. Vlen për të momentin puna e mirë e bërë nga kompania që e ka bën këtë me përshtim të asaj pjesës së llamarinave, e cila le për të dëshiru, pasi nuk është plëcu ta mama ashtu si duhet, si që shojmë në banorët. Në basë ato ashtu e kanë posë projektin, po shumë mirë që më bëhet, por duhet të mendojnë pak edhe për lakështirën, pasi kjo lamarin që kanë vendosë do, dimrit mund të bëhet edhe borë, mund të bëhet edhe shi dhe mund të bëhet problem për katin e parë. Kështu që desha t'ju kërkoj të rregullojnë edhe punën e lagështinës, ta zgjidhin problemin me lagështinën tek. Bashkia në bashkëpunim me Fondin Shqiptar të Zhvillimit në vijim të investimeve që po kryen në Kukës, në lagjen 2 të qytetit ka bërë sistemimin e pallateve me veshjet e reja kapot me qëllim kursimin e energjisë elektrike. Situata e zjarreve në Kukës është vendosur nën kontroll. Bajram Nenada, drejtori i shërbimit të mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimin, thotë se aktualisht vatrat aktive janë të izoluara pa rrezik për hapje dhe po monitorohen për të shmangur çdo mundësi riaktivizimi. Drejtori i bashkisë Kukës nuk ka asnjë vatër zjarri, as në pyje kollota. Javën që shkoi kemi pasur 3 vatra zjarri, një ka qenë një sinjal administrativ arën, një ka qenë në Surroj dhe një tjetër ka qenë në Vojvodë në malin e Gjallicës. Në njësinë administrativë arën, si që dini edhe ju, via zjarët ka qenë 20 km gjatë. Realisht është një teren e vështirë. Në përmjet jush të shërët të falendroj kryetarin e njësive, kryetarë të fshatrave, punësit të shërbimit zjarë fiks, sërkuat e emergjencët civile, repartin e ushtrisë që kanë bërë një punë të mrekullueshme për mos përhapjen e këtij zjarri. Duke qenë që është territori i vështirë dhe po themi mal i thepisur me lëndrësore ah dhe pish e zezë, kemi bërë kërkesë që të kërkohet një ndërhyrje nga ajri. Realisht nuk kanë përgjigjur kohë edhe dëshirojnë që të falenderojnë. Në këto dy vatra tjera dhe këto kanë qenë me terrene të vështira? Sigurisht, ka vatra zjarri në malin e Gjallicës që nuk ka rrugë automobilistike dhe e gjitha kjo rrugë përshkruhet në kam nga 3-4 orë rrugë. Janë evidentuar se çfarë dëmësh ose janë shkaktuar nga këto zjarre? Është ngrit grupi hetimor, po punohet nga ekspertët e zhvillimit zjarr fiks që kemi ne. Praktikisht dyshohet që në arën është zjarr i qëllimshëm, ndërsa në malin e Gjallicës është si një shkëndije e rrufit. Pritet që të ketë përsëri temperatura të larta. Si do të jetë kombinimi i punëve dhe masat? Ne kemi marrë të gjitha masat për perandalimin e zjarrit dhe fikjen kohë. Struktura jonë është e plotë. Jemi të gatshëm për çdo ndërhyrje, në bashkëpunim edhe me kryetarët e njësive, kryetarët e fshatrave, grupet vullnetare, strukturat e emergjencave civile. Jemi të gatshëm për të bërë çdo ndërhyrje nëse paraqitet. Gjithsesi edhe thirrja vlen në këto momente. Falenderoj në radhë të parë të gjithë banorët që në zonat caktuar nuk kanë përgjigje, kanë ardhur bashkë me ne duke na mbështetur për shuarjen e zjarreve dhe ju bëj thirrje që të kenë kujdes dhe mos të ndezin zjarre për asnjë lloj arsye, pasi i zjarrvenia që lëshon është vlerë penale. Kuksi prej nisjes së stinës së verës është përballur me 10 vatra zjarri, ndërkohë që policia e shtetit nuk ka zbardhur asnjë rast deri më tani nëse kanë qenë zjarrvenje të qëllimshme ose nga pakujdesia.
Moneda amerikane ka pasuar një rënje të fortë në kursin e këmbimit të përballë lekut. Aktualisht një dollar po këmbehet me 89.54 lek. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, një kurs i tillë regjistruar për herë të fundit në Shqipëri para 16 viteve. Në vitin 2008, ku ekonomia botërore ishte përfshirë nga një krizë financiare, dollari këmbehej rreth këtij niveli me lekun. Ekspertët e vlerësojnë pozitive faktin e dobësimit të dollarit, pasi është moneda me të cilën mblihen karburantët e kryesisht nafta. Ky kurs pritet të ndikojë edhe në një ulje të mëtejshme të çmimit. Moneda kombëtare shqiptare duket se ka fituar revansh kundrejt të gjitha valutat tjera në vend, ndërkohë që moneda evropiane vijon të qëndrojë në nivelin e 99 lekëve. Moneda evropiane ra në kufit e 100 lekëve në fillim të gushtit dhe vijon që të dobësohet. Ekspertët e shpjegojnë këtë dobësim me fluksin turistik, por edhe me remitancat që emigrantët sjellin pranë familjes së tyre në Ver. Ndërkohë që parashikohet që ky kurs këmbimi i euros dhe lekut të jetë një normalitet i ri, pasi këtë të premte, moneda europiane fitoi lehtë terren në kursin e këmbimit me lekun, teksa u këmbye me 99.71 lek ose 0.07 lek më tepër se të enjtën. Për rreth një orë, shefi Agjencisë Qendrore Amerikane të Inteligjencës, CIA, William Burns, të premten paradite ka zhvilluar takim me kryeministin e Kosovës Albin Kurti, raporton Ekonomia Online. Një ditë më herët, Burns u takua në Prishtinë me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani dhe me shefin e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë Petrit Ajeti. Rreth takimeve të sëntës nuk është deklaruar askush nga palët. Ndërkohë, profesori universitar Fatmir Çollaku ka thënë për Ekonomia Online se vizita e Burns në Kosovë ka të bëjë edhe me situatën në veri të vendit. Çollaku me shumë ndërlidhje me luftën në Ukrainë dhe pretendimet e kamoçme të Putinit për të atakuar shtetet të cilat e mbështesin Ukrainën. Kjo ardhje, kjo vizite për mua shumë domethënëse dhe është një mesazh i rëndësishëm për faktin se vëmendja e SBA-s pra është edhe më tutje një rikonfirmim i vëmendjes i përkushtimit i prioritetit të SBA-ve për këtë zonë të Ballkanit, veçanërisht për Kosovën dhe Bosnën, duke ditë faktin se edhe në Bosnë edhe në Kosovë, veçanërisht Kosovë, është prezenca amerikane dhe prezenca ndërkombëtare. Në për arsye se i dim të gjithë për shkak të ngjarjeve të mëhershme përkatësisht për shkak të destabilitetit që Serbia ka ushtruar ato në Bosnë edhe në Kosovë. Pra, është një rikonfirmim i bashkëpunimit amerikan, një rikonfirmim i vëmendjes amerikane dhe sigurisht mesazh i qartë, konkret për institucionet tona madhore, për presidentin e vendit dhe për AKI-n drejtorin me që bëhet fjalë për shërbim homolog, bëhet fjalë për nivelin e njëjtë të fushës apo veprimtarisë. Ajo që unë e kam lexuar, unë e kam kuptuar dhe nga ato informata që unë kam, bëhet fjalë për diçka më tepër se sa ura hibrid, për diçka më tepër se sa veri i Kosovës, bëhet fjalë për strategjinë amerikane lidhur me situatën e përgjithshme, posaçërisht eskalimin e situatës në luftë përkatësisht në Ukrainë dhe Rusi, me që bëhet fjalë për një përshkallëzim të situatës atje. Tu e ditë faktin se kohën e fundit dhe ditë të fundit sidomos ka përparime të Ukrainës në Rusi, në territorin rus, një strategji i paparë deri më tani. Vizita e Burnsit në rajon vjen në kohën kur ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka thënë se shteti i tij është sfiduar në disa aspekte nga qeveria e Kosovës e udhëhequr nga Albin Kurti. SBA dhe shtetet tjera të bashkisë ndërkombëtare kanë kritikuar disa veprime dhe veprimet e ndërmarra së fundit nga qeveria e Kurtit, që janë konsideruar si të njëanshme dhe të pa koordinuara. Kuksi do të vazhdojë në stadiumin e qytetit, pikërisht të Kukës Arena, një vendim që klubi Berlindor e zyrtarizon përmes faqes së klubit, ku jep edhe detaje për tifozët. Kështu ndeshja e parë me Erzenin do të marrë jetë ditën në shtunë ora 17. Dhe pse ishin krijuar dyshime nëse ekzistonin probleme mes bashkisë dhe investitorëve të rinj, diçka e tillë nuk është e vërtetë. Madje klubi ka njoftuar se hyrja për tifozët do të jetë falas, kjo për shkak të mbështetjes që Kuksi kërkon. Rikthehemi në fushë për një epokë të re. Të shtunën luhet ndeshja e javës së parë ku skuadra jonë përballet me Erzenin në stadiumin Kukës Arena, duke nisur nga ora 17. Futboll Klub Kuksi ka vendosur që hyrja në këtë ndeshje të jetë falas në mënyrë që të na mbështesni në numër sa më të lartë, sepse ju jeni forca jonë. Bashk jemi më të fortë dhe këtë e kemi treguar kur kemi fituar titullin, kur kemi shkruar histori në Europë
kur kemi fituar trofe e gjithashtu, do ta tregojmë edhe tani ku na duhet që të rikthehemi sa më shpejt në superiore, njoftoi klubi i Kuksit përmes një postimi në Facebook. Ndërkohë, Plarente Feza ka vendosur që të mbyll aventurën e tij në Shqipëri, ku ishte pjesë e Kuksit së fundmi. Mes fushori është transferuar në Kazakistan dhe ka firmosur me ekipin e Futboll Klub Turan. Edhe Mustafa Salami do të vijoj karriere në elitën e futbolit izraelit, teksa ditën e njëjtë u prezentua në radhë e Benei Jehuda.